Ju falenderoj nga zemra, unë dhe familja ime dhe në të tila se bepe, varqa më bëgjithve. Në zemër të shëtitores Lungomare Çeldyrë për klientët, restoranti më i ri në Vlorë, Dazhur. Për administratorin Platon Shabani, funksionaliteti i restorantit lidhet ngushtësisht me Italinë. Marrëdhënia e ngushtë dhe dashuria e madhe për shtetin fqinj sipas Shabanit kanë sjellë frymëzim i cili duket që në emrin e restorantit, por edhe produktet të cilat serviren për klientët. Shabani ka një ftesë për të gjithë klientët, duke ju garantuar se do të gjejnë shërbim të kulturuar në çdo kohë. Ju falenderoj një herë për intervistën që më bëni. Te ky lokal, domethënë se Vlora është pozicionuar në kuzhinë italiane, por unë do të fus edhe në restorantin tim, do të ketë edhe produkte të mishit. Dhe mësoj, dhe çfarë shikoni jashtë, ashtu do edhe kuzhina brenda. Të gjithë njerëzit do jenë kënaqur. Ka ndërthurje patjetër, peshku dhe mishi. Pse Dazhuro? Që lidhet me dashurinë me Italinë apo ka me kuptim tjetër? Kjo thjesht domethënë është vënë një emër. Ky lokali është domethënë është dega e rënjës. Rënja është në Orikum hoteli. Dhe detyrimisht i vura emrin hoteli dhe këtu. Të njëjtin emër dhe hoteli që kam në radhim edhe këtu. I mirëpres dhe i garantoj do kenë gjithmonë gjithë jetën për sa kohë do vinë këtu shërbim të kulturuar. Hapja e këtij biznesi të ri në pjesën turistike më të bukur të Vlorës vlerësohet edhe nga miqtë të afërmit, biznesmen dhe personalitete të qytetit të Vlorës. Për ta ky biznes mbetet një vlerë shtuar për të gjithë qytetin, teksa tregon qartë se fokusi i qytetit është zhvillimi i turizmit. Restorante e biznese të tilla, sipas pjesëmarrësve, japin kontribut të vyer në zhvillimin e turizmit dhe shpalosjen e vlerave të kulinarisë vendase. Jemi shumë të gëzuar që shoku jonë, ortaku jonë, ka bërë këtë investim, e urojmë nga zemra ta punojë gëzuar me gjithë fëmijët, me gjithë dashurinë e tij. Çfarë vjen sy të cilat janë gjë më veçantë? Tani të gjitha s'mund të veçosh asgjë, janë të gjitha të përkryera. E urojmë nga zemra. Kë lokalin e ka për shumë të bukur, të agëzoj, dhe si shka zëmën, ashtu t'ja bëj dhe përëndia, brus të rjedhën. Cila është ajo gjë më e veçantë që t'bjen sypë dhe shepër e t'pallë? Njerëzit dhe lokali, shumë i bukur. Është kënaqësit për televizionit 6+1, që të marri pjesë në inaugurimin e një lokali shumë të bukur, të miku tonë, të përbashkët, të njeriu të mirë, dhe është një vlerë më shumë për gastronomin, për turizmin dhe uroj Platonit, fëmijëve të tij në mënyrë të veçantë Laertit, ta gëzojnë bashkë me zanën edhe me një çun Laertit. Hapja e këtij lokali sot që është vërtet një diçka risi për qytetin e Vlorës, pasi shikojmë që firmat e ndërtimit apo ndërtuesit e mirëfillët po kthehen edhe nga turizmi dhe Platon Shabani që është nga ndërtuesit kryesor të qytetit, i cili ka ndërtuar, ka dhe firmë betoni, por sot ka dhe një lokal shumë të bukur, prandaj ju urojmë suksese në këtë biznes të ri. Pa tjetër, me fjalë, ishte edhe një biznes cilësor, një biznes që vërtet na krijon atë frymën tonë, na krijon markën tonë, që është shumë e bukur për gjithë qytetin. Dazhur, vendi ku do të shijoni cilësinë e gatimeve me bazë peshku dhe mishi, kuzhinë e pasur italiane, por edhe ndërthurje me traditën vendase. Shumë pra detit, restoranti do të kthehet në vendin tuaj të qetësisë dhe relaksit, ku mund të kaloni momentet tuaja magjike.